Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Milihatë Siçiri, mësimdhënës së gjuhës shqipe. Së bashku do të mësojmë për fushën kurrikulare Gjuhët dhe Komunikimi, lënda Gjuhë Shqipe, klasa e 7. Për sot ne kemi përzgjedhur njësi mësimore, elementet e prozës letrare dhe rezultatet e të nxënit, të cilat ne synojmë të arrijmë gjatë kësaj ore mësimore janë: nxënësit duhet të dallojnë elementet përbërëse të prozës letrare. Të dashur nxënës, njësinë elementet e prozës letrare ju mund ta gjeni në librin Gjuhës Shqipe, klasa 7, faqe 14. Padyshim që deri më sot, ndonjëri nga ju ka pas rast të shkruajë ndonjë prozë ose ka prirje që të lexojë proza. Por ne kemi përgjedhur një prozë të shkurtër nga shkrimtari i shuar që shquhet shumë për të shkruarit e prozave letrare shqipe, e që është Faik Kunica. Pra, nata po afrohet. Nata. Nata po afrohet, drita e ditës tretet dal nga dal. E kur afrohet nata, kur vjen nata, më pëlqen, të ri anës liçenit. Sështë si liçeni i Ohrit me ujrat e kulluara, si liçeni Janines që shkëlqen, si liçeni Shkodrës, deti vogul i rahur tej e këtej nga lundra. Është një liçen jo më i madh se një kopsht, në mes të një pylli të punuar, i bukur, se pemët që e rrëthojnë mvarin degët të tyre gjërë mbi faqen e ti, edhe mbi faqet të ti hëna drit e lot. Herher, një peshk, një tjetër e një tjetër. Shumë peç tingëllojnë ujët. Uji përsëri pushon e fle, po një erë e nga dalt, mbi liçen. Pra, kjo është një prozë e shuar e Faik Kunicës. Mirë po, cilat janë elementet e prozës letrare, ne do të njemi në detajet tani. Pra, janë të shumta dhe të komplikuara, por janë të domosdoshme për realizimin e një vepre letrare. Elementet kryesore janë tema apo subjekti i veprës, ngjarja, storia apo fabula që rrëfehet, vendosja në kohë e hapësirë, personazhet, narratori, këndvështrimi, motivi, kompozicioni dhe stili. Ngjarja apo linja rrëfimit është rendi apo renditja e ngjarjeve dhe veprimeve të një storjeje. Nis me ngjarjen fillestare, pastaj veprimi shkon duke u rritur, me pas zhvillohet konflikti për të arritur kulminacionin. Mirë po, tema është çështja që trajtohet, është subjekti themelor i ngjarjes, mbi të cilën ndërtohet fabula. Tema mund të jetë e thjeshtë. Për shembull, një temë mund të jetë frika dhe zhvillimet teknologjike dhe nga inteligjenca artificiale. Mirëpo, intriga, komploti, bërthama e ngjarjes përbëhet nga veprimi dhe reagimi, një raport i njohur edhe si shkak pasoj që ka fillimin, mesin dhe përfundimin. Por, hapësira dhe koha. Çdo ngjarje zhvillohet në një kohë dhe në një vend të caktuar. Ajo më së shumti është produkt i fantazisë së shkrimtarit. Për shembull, ngjarjen mund ta vendosim në Prishtinë, në Gjilan, në një planet tjetër, një shekull më parë, më pas. Mirpo, vendosja në Thelb ka të bëjë me atë se ku dhe kur zhvillohet ngjarja rrëfyer. Kurse motivi të motivi, tema është ajo që autori përpiqet t'ia rrëfej lexuesit. Për shembull, besimi në të mirën, apo që gjërat nuk janë gjithmonë ashtu siç duken. Ky shpesh quhet moral i rrëfimit. Mirë po, stili dhe kompozicioni. Stili përfshin jo vetëm pamjen e gjërë apo zgjedhjet strategjike, si këndvështrimi dhe zgjedhja narratorit apo rrëfimtarit, por edhe zgjedhjet taktike të gramatikës, piksimit, përdorimit të fjalëve, fjalisë,
dhe gjatësisë së paragrafit, si dhe strukturës, tonit, përdorimit e imazheve, për zgjedhjes së kapitullit, titujve e kështu me radhë. Të dashur nxënës, pra ne sot mësuam për elementet e prozës letrare, andaj ne kemi përgjedhur për ju një detyrë shtëpie e cila është e paraqitur në ekranet e juaja ku janë të përgjedhura disa peizazhe dhe ju mundohuni në bazë të elementeve letrare të prozës duke u bazuar në këto peizazhe të shkruani një prozë letrare. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe suksese. Shihemi orën e ardhshme. Thank you.